Këngëtarja Semija Upaj performoi në skenën e madhe ku u zhvillua koncerti Rita Orës. Ajo performoi disa nga këngët e saj, por ajo u emocionua kur fansat nisën të këndonin këngën hit të saj Si Jetike dhe Mos u kthe. Këngëtarja u shfaq me lotë në sy. Kujtojmë që ajo u shoqërua nga mikesha e saj, Bora Zemani. Këngëtarja Semija Upaj vijon të jetë në qendër të vëmendjes që pas daljes nga shtëpia më e madhe. Këngëtarja Semija Upaj vijon të jetë në qendër të vëmendjes që pas daljes nga shtëpia më e famshme në Shqipëri. Ajo mori gjithashtu vëmendje dhe me këngët që publikoi. Një ndër këngët që publiku u dashurua më njëherë ishte pikërisht All Your Lovin' në bashkëpunim me Ron. Me herët Semi ka qenë në Sun Hill Festival ku ka shijuar performancat e këngëtarëve më në zë të momentit, si të huaj ashtu edhe shqiptar.